backing boy. Po, kemi ardhur në Paris për t'i bërë një vizitë edhe shqiptarëve tanë, yes. Si dhe dijim këtu prej vitesh, për t'na shpjeguar tamam se si është jeta në Paris, se cilat janë vendet kryesore që duhem vizituar sipas tyre në Paris. Ne kemi një vajzë e cila ka mbaruar shkollën e inxhinierisë njëherë, mm-hmm. në Shqipëri. Yes. Mm-hmm. Pas nuk i doli. Nuk i doli. Po nuk kënaq, se tha duam të zhvillohem ende më shumë në profesion, në intelekt të njëjtën tjetër, dhe ka shkuar në Universitetin e Teknologjisë të Compiègne's. Oh. Për informatik. Oh my gosh. Okay. Yes. Wow. E më pas ka shkuar edhe në Korenë e Jugut. Oh, po në Korenë e Jugut. Exactly. Me Erasmus, me Erasmus. Super fun. Janë studentët që nuk rrinë rahat, duan të zhvillohen vazhdimisht, dhe ka punuar për kompani goxha të mëdha si data analysis, data architect, për menaxhim projektesh, në business intelligence. Për nga gjitha këto njof Diorin. Si emër. Se tash ndoshta ju njihni, është edhe kjo Lacoste apo. Edhe këto ti. Lacoste. Italiani. O zoti i madh. Jo shumë italian. Por një aspekt goxha që më kuriozon goxha. Dhe jo vetëm ty. Ashtu, ka të bëjë me trajnimin e saj për hipnozën. Me përgjithësi, tu s'dua të bëj gabime. Për qëllime terapeutike, dhe madje ka hapur një OJF bashkë me të motrën në Tiranë për të prezantuar benefitet e hipnozës tek njerëzit. Kjo më bëri edhe mua shumë kurioze, po tani kam frikë. Vetëm për hipnozën. Vetëm për hipnozën do të hipnozat kam frikë. Në një lidhje direkte nga Parisi, Aurora Shele, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dielli paska dal në Paris apo jo, Aurora? Po mund të tregoj pak Parisin nga larg. Sa bukur ja dhe kulla. Ja kulla e larg dhe pa shkullën, e pa shkullën. Aurora, mirëmëngjes. Si dëgjojmë në këtë mëngjes, pasa dhe maç, dhe maçoka ti mbrapa. Maço, maçok, ç'është? Materialet lahet. Jemi, po lahet, ka dhe i orar. Po normal, ka punën e vëngjes, normal. Aurora, kur ke shkuar për herë të parë në Paris, sa kohë bën që jeton aty tashmë? Në shtator bën 12 vjet, kam shkuar në shtator 2009, si që tha dhe ju më përpara për të vazhduar studimet për Master Engineering në Universitetin e Compiègne. Vetin e fundit bërë një shkëmbim me Universitetin e Pohangut në Korenë e Jugut, një eksperiencë shumë interesante. Dhe jo, ku njoha njerëz nga gjithë bota, edhe shqiptar të tjerë. Wow. Të Koresi. Në Korenë e Jugut, shqiptar tjerë, shi. Për dentiste, jo shumë për informatik. Okay. Dhe të sukseshëm, që tani jetoj në Singapore, në Holandë. Dhe u riktheva në Francë për të punuar, si që thatë, për disa kompani të mëdhaja, si data analist dhe si inxhinier informatike. Paralelisht, u trajnova dhe për hipnozë dhe për teknikat të tjera të terapeutike, për më të për shëndetit mentor, për gjithashtu dhe për shëndetit fizik, e cila vazhdon të jetë një fushë nuk është shumë e njohur në Shqipëri. Fatkeqisht, dhe fatkeqisht, pretoj që të jap kontributin tim sa do të vogël për të folur pak. Si kjo hipnoza? Pra. Bëj me muskuj me hipnozë për shumë. Se do gatë. Me muskuj? Me punë. Si me dy kështu, një, dy, tre. Duke stërvitur më. Jo, unë kam një pyetje tjetër. Duhet të futemi pak më në detaj për të kuptuar se si funksionon hipnoza, por gjë e parë që dua të them është që është një gjendje normale që çdo person e ka të paktën dy herë në ditë, kur shkon për të fjetur gjumë dhe kur zgjohemi. Nuk e di ndonjë që kur zgjohemi nuk e dini akoma, jeni akoma në ëndër apo zgjuat, cili është realiteti, cili është ëndër? Çdo ditë të drejtën. Po, zakonisht më vinë ata demonët e gjumit. Se ne zgjohemi pak mirë edhe prandaj. Jo, unë kisha një pyetje tjetër, se kam dëgjuar për hipnozën që ka një mënyrë që të lësh cigaren. Është vërtet? Po, nuk është tamam kjo hipnoza që unë praktikoj. Domethënë, hipnoza gjithmonë e njëjta tematikë. Në Francë praktikohet shumë për dobësim ose për lërjen e cigares. Quhet hipnoza ericksoniane dhe ideja është që të shohim psikologjikisht se pse na duhet cigaria. Për shembull, normalisht varësia nga nikotina zgjat vetëm 16 orë dhe pastaj pjesa tjetër e varësisë është psikologjike, domethënë gestat që ti bën. Okej. Dhe hipnoza shërben pikërisht për të kuptuar përse i bën këto gjeste dhe se si mund të zvendësosh programin në mendje që ke nevojë pikërisht për duhanin dhe të zvendësosh me diçka tjetër. Mm-hmm. Ah, wow. Ja, ndro funksionoka. Thashë se kishin gënyrë ata në televizor. Dhe thonim se nuk lindëm në periudhën e Freudit, po ja. Ja. E gjetëm Freudin. Kemi zgjidhje.
Ndonjëherë mund të ketë probleme të tjera sepse nëse ti e zëvendëson një program për një program tjetër, për shembull duhani fillon alkooli. Ah, sa bukur. Ja dhe protagonisti. Na duhet një vesë sepse një jetë pa vese nuk është një jetë normale, besoj unë. Si e ka emrin Macia që po ploton të vras? Si e ka? Si e? Marcia në e tras i miqi, sepse ja bën mjau mjau, unë e tras mau. Përshëndetje Maun. Aurora, së bashku me motrën, po e sillni hipnozën edhe në Shqipëri, po thoje, po? Qëllimi ky është pikërisht siç po ju shpjegosh që njerëzit të ndërtohen mbi hipnozën dhe që nuk është diçka e frikshme siç shihet nëpër filmat e viteve 70 me dikush që mundet me Sigmund Freudin. Hiq me atullat së lëkun. Ikë shumë tasin dhe mua, mua më emri im këtu është Cekja. Studio tjetëri, mëso teknika, Cekja në fund të ditës. Ja ordra. Uf, diqa, po se thuaj më se do të këtë gjyqë Cekja për përdorimi mazhi. Aurora, por a keni filluar, a keni strukturuar pra edhe organizatën në Shqipëri? A është dikush që e bën në full time në Shqipëri atë tashmë? Qëllimi është ta bëj motra, sepse unë për momentin e bazuar këtu dhe e bëj sërë që vinë në Shqipëri në përgjësi në periudhë dhe verës. Kemi bërë disa konferenca, njerëzit kanë qënë shumë të interesuar, por është për momentin është për një publik të reduktuar. Më thëse, akuma ka gogja idere të hipnozës që mund tjetë rezikshme, ose që personi merë kontrolin bitu si spektakle që shohim, që njerëzit dalje në skenë dhe përste e themi që bëjsi matë të të qenë. Spektakle, por ideja e asaj që praktikojnë nuk është pikërisht që të regosh anën e showt, është që të kuptosh se si ti mund të rësh vetën tënde për mes hipnozës, sepse fundisht si e shtit kuptosh vetën tënde. Kuriozi jemi shumë. Dormi, kam hapur të më thënë tani me teknologjinë edhe me Covidin që na mbyllin në shtëpi, më tepër po e bëj online në Instagram, bëj goxha live, ka njerëz që lidhen dhe që janë të interesuar, shumë shqiptar, sepse për momentin jam e vetmja person e trajnuar në Shqipëri për këtë teknik. Kam marrë dhe emailet të tjera nga shqiptar të tjerë që janë të interesuar dhe qëllimi im gjithashtu është që të ndoshta të bëj vetë një teknik që ta shpjegoj hipnozën për shqiptarët. Tjetë edhe personat të tjerë të cilët e praktikojnë. A mund bëhet edhe kështu online, nuk e imagjinoj ato. Me shqiptarët me edhe ora, të gjithë me trauma nga 97-a jemi, ta them unë. Aurora, flasim për Parisin, flasim për Parisin si lokacion i cilit me që kemi folur deri tani është padyshim një nga vendet kryesore të zhvillimit të jetës, të modernizmit, të themi. Dhe nga ana tjetër do donim të dinim sot si e gjejm Parisin, përtej kushteve të pandemisë që padyshim që kanë influencuar vet. Por si është të jetosh në Paris në këto, po themi, 3 apo 4 vitet e fundit? A është një vend i mirë ai për të jetuar, ofron mundësi për të rinë, ofron vende pune, ofron kushte të mira jetese, paga të kënaqshme, si do e përshkruaj ti Parisin? Parisi është një nga qytetet më të shtrenjta në botë për të jetuar. Okej. Pagat janë të kënaqshme, po varet nga puna që bën, domethënë si inxhiniere edhe si hipnoterapiste, pagat janë të mira. Sepse janë të dyja janë punë për cilat njerëzit kanë nevojë dhe ka shumë tregune. Për të ardhur në Paris për shqiptarët fatkeqësisht është pak e vështirë sepse Parisi është shumë Parisi po të qoftë edhe Franca, duhet kaloj nga shkolla, domethënë që ta zotrosh me gjuhën, por këtu vlerësojnë shumë dhe diplomat dhe nga cila shkollë vjen. Okej. Por si qytet të jep shumë mundësi, ka shumë, domethënë arsye pse unë jam akoma në Paris pas kam 4 vit që them do ikje dhe prap jam këtu, është sepse do të kemi shumë mundësi nga ana kulturore, nga llojet e njerëzve që mund të takosh nga gjithë bota, nga aktivitetet që mund bësh gjithashtu. Unë kam shumë pasion udhëtimet dhe ka fluturime shumë të lira ku mund të shkosh në gjithë botën. Brenda 3 viteve kuar 40 vende. Oh, wow. Wow. Mundjav shkon në Rom. Ha një pizë këtheo. Normale, kur ndodhesh në qendër të Evropës edhe gjeolokacioni është goxha favorizues në këtë rast. Bukur. Shqiptar? Po, duhet ket shqiptar në Paris sa të duash, ma mërmendja. Në fillim kur erdha nuk është të përkërkoja për grupe shqiptarësh, e di vetëm që është një restorant i cili është francez, po flasin shqip dhe kur dua bukur.
ose mish në hell. Takojmë vetëm. Por nuk është se është shumë i njohur për shqiptar, e di që në rrethina të tjera ka më shumë sesa në Paris. Në Paris un kam edhe grupin tim të vajzave që kanë për të njëjtën shkollë si un, të shqiptarëve. Se pas një farë kohë edhe mua filloi të më mungon të gjua, kultura, ushqimet shqiptare. Dhe fillova unë të kërkoj shqiptar të tjerë për të ndarë këtë pjesë kulturore që sado kur je në vend të huaj të mungon. Patjetër. Ai gjem në pozicionime punësh të mira shqiptarët në miqtë tu që i nje. Po, një avantazh tjetër që ka Franca, që të paktën e kishte për mua, është që këtu Franca, Shqipëria është e panjohur. Aha. Duke qenë se është e panjohur, nuk na vijnë gjithë paragjykimet që vendet e tjera ndoshta të Ballkanit ose qoftë Italia mund të ketë. Franca, duke qenë se nuk e njeh, i lëm vend vetes për të krijuar emrin tonë. Domethënë nuk është e vi me kash nga mbrapa. Kështu që ajo puna që jemi, njerëzit që jemi, bëjnë që dhe ata të kenë një ide të mirë për shqiptarët. Dhe deri më sot, çdo person që kam takuar ka pasur një ide pozitive për shqiptarët. Dhe i gjen vërtet në shqiptarët janë shumë të zot, për mendimin tim. Domethënë çdo person që kam takuar ja ka dalë dhe jo vetëm që ja ka dalë, por siç thatë edhe juve janë në pozicione të mira, punë dhe kanë emër të mirë mbrapa. Po, është rëndësishme, dhe na bëhet qefi, vërtet, absolutisht na bëhet qefi. Franca e ka këtë lloj mënyre që nuk do t'ia di fare, domethënë nga vjen, kush je, mjafton. Aurora, në Paris, çfarë shikon njeriu kur vjen si turist? Cilat destinacione ku mund të futesh për te radhës së turistëve të tjerë, flas, ë? Se për shembull, po të shkosh aty te Eiffeli, jam e sigurt që do presësh një 2 orë. Tani Franca e ka mbyllur kufin për turistët, kështu që jemi, domethënë, po bëjmë të gjitha muzeet, të gjithë destinacionet që siç e thatë ju, zakonisht duhet 2 orë për të futur, tani për 5 minuta je brenda, shet edhe del. Ka shumë muze, do këshilloja shumë muzeet e vogla, për shembull Muzeu i Jetës Romantike, Shpine e Balzacut, Hemingway, muzeet ku janë Muzeu i Orangjerisë, pastaj Louvre dhe Orsay janë të padiskutueshëm. Por për mua më e bukur në Paris është turizmi i rrugës, siç do të thonë të marrësh një guidë turistike dhe thjesht të ecësh rrugës dhe ka shumë shtëpi apo rrugë që kanë shumë histori, por që jo shumë njerëz i dinë. Për shembull, është një shtëpi ku është akoma një top gjyleje i ngulur në mur. Wow. Nga vit dhe para çlirimit të Bastijës. Ka jashtëzakonisht shumë histori, është grafiti i parë, ka gjithashtu dhe histori të prak të frikshme, si nuk e di e keni parë të filmin Sweeney Todd. Po. Yes. Burtonit. Është një rrugë në Paris ku ka ndodhur eksaktësisht të njëjta gjë. Oh, frikshme. Shumë frikshme. Dhe për mua është ajo turizmi që është pak më pak i njohur, por që është edhe akoma të futet më shumë në kulturën pariziane, që është qindra vjeçare. Fantastike. Aurora, ne do falenderojmë pafund për këtë që folëm deri tani, për dyshim edhe për eksperiencën e veçantë se si duhet shijuar një qytet. Edhe të urojmë edhe shumë suksese në qëllimet e tua në lidhje edhe me hipnozën, por padyshim edhe në karrierën për profesioniste në inxhinieri. Shumë faleminderit, kënaqësi që të kishim me ne. Kënaqësi ishte imja, shumë faleminderit juve. Vazhdim si të parë. Faleminderit. Të presim në Shqipëri të hipnotizohemi. Dhe na përshëndet. Se kemi vese. Na përshëndet dhe Maun aty mbrapa, sa e di që i morëm goxha vëmendje. Gjithë mirë, miropafshim. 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 Do të shkojmë sigurisht me muzikë, muzikë dhe drejthehemi pas pak sepse nuk kanë mbaruar të ftuarit për sot dhe nuk kanë mbaruar gjërat që do diskutojmë në lidhje me Parisin. Ku do shkojmë te Bongo, te Manu Chao? Te Manu Chao. Janë edhe këta nga Franca. Gjithë, si grupë. Allah.